Në shkenca e përkra shumë, nuk po flasë më për religionin, shkenca e përkra shumë si procedurë synetin. A ka edhe kundërshtimet që thonjë diçka kundër për synetin? Jo, në përgjithsi, synetia tashmë duhet të jetë obligative, sepse ullja e infekcioneve urinare është 10 fish. Pra është një signifikancë shumë e rëndësishme, e cila nëse një fëmijës ja ullë incidencën 10 fish më shumë, të infekcioneve urinare, atëherë duhet të jetë një domosdoshmëri e kryerjes së këtij procesi ose procedure kirurgjike. Çdo kundërshtim tjetër mund të jetë jo mjekësor. Zakonisht kur kemi rastet e tilla, kur shkojmë edhe për të përgëzuar dhe për të bërë urimet siç është traditë në popullin ton, një prej fjalive më të shpeshta të të parëve tan ka qenë u bëft një mahall prej këtij fëmije. Me këtë thënie po duam e lidh sepse sipas shkencës synetia mund të ndikoj në të ardhmen e një fëmije e mashkull edhe në funksionimin seksual. Shumë studime kanë treguar që nuk e dëmton as pak nga aspekti seksual, për kundrazi, nuk ka ndonjë studim shkencor cilën e kundërshton synetin me arsyetimin se mund të dëmtoj nga ana seksuale ose jetës seksuale. Do më thonë, ka vetëm përfitime? Vetëm përfitime shëndetësore të kësaj procedure. Për deri sa në lashësi ka pasur aspekt religios, tash më me përparimin e shkencës së mjekësisë, gjithmonë janë parë përfitimet shëndetësore që mund t'i ketë fëmija nga kryerja e kësaj procedure kirurgjike.